Jo vetëm perëndimi që duket se është dorëzuar, por tani më Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndjekin një tjetër rrugë. Pse e them këtë? Sepse Amerika ka shkuar për të prezantuar këtë që ju e quajtët plan politik me Arabin, Jordanin dhe Turqin. A duket se do ketë një zgjidhje nga ky plan? Nuk është asnjëherë keq që të ketë tentativa për të arritur një zgjidhje politike, por për të qenë realist, Hamasi dhe Gaza janë kaq shumë të lidhur me njëri tjetrin sa nuk mund të nënkuptohet Gaza pa Hamasin. Kështu që një zgjidhje politike do të nënkuptonte spastrimin etnik të Gazës, që është e pamundur se nuk mund të çvendosës 1.7 milion apo 2 milion njerëz nga një vend në tjetër dhe nuk mund të vrasësh të gjithë. Kështu që nga ana ime unë nuk shikoj konturet e një zgjidhje, ndërkohë që besoj fort që me përpjekjet përbashkëta të gjithë vendet, përfshi këto që sa po përmendët juve, në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të arrijnë që të ravizojnë një lloj zgjidhje politike për Gazën, ndërkohë që sot do isha shumë jo i vërtet me vetveten që sot thosha që po, në këto konture do të shfaqet zgjidhja. Nuk ka asnjë kontur se si mund të jetë zgjidhja.